U mësoj në këto momente më gjërësisht me zhvillimet politike, më gjësi sot më soli ndryshimin kabinetin qeverisës, por pak më parë Ilir Meta, me njërë pas e dorëzoj dhe tyrën e presidentit të Republikës, u rikthye në zyrat e lëvizës së liste për integrim, rimori tesërën e partisë, apo kartën e ndarësisë, nuk dha shenjan, fakt nëse do të rimarë apo jo dhe drejtimin e kësaj forse politike, bëri dhe një diskutim më gjerë më shumë tek referendumi apo dhe sovraniteti. Kolegu Arbi Fortuzi ndoqi këtë komunikim të zotit Meta me gazetarët. Arbi, mirëditat të përshëndes. Nuk e di çfarë mund të themi nga ky komunikim i parë i Ilir Metës me mediat, disa sinjale le të themi i dhanë në një farë mënyre në frontin opozitar me referendumin sovranitetin popullin e 2 marsit, por vetëm dyshim pak a shumë që la është me LSI-n, pra që do të rikthehet apo jo në krye të forcës politike. Mirëdita Andi, ashtu si që thate dhe ju, Zoti Ilir Meta ka dhe një deklarat për mediat në cilën është shprehur jo i qartë mbi të ardhmen e tij politike sa i takon marrjes ose jo të drejtimit të forcës që ai vetë themeloi në vitin 2004, pra Lëvizje Socialiste për Integrim. Ishte një deklarat për shtyp në cilën ai konfirmoi edhe njëherë kthimin aktiv në politik, duke marrë tesërën e partisë që vetë ngriti dhe vetë ideoi në vitin 2004 pas një përplasje me Zotin Fatostano, ish kryeministër të vendit aso kohë, dhe ku thelbi asaj partie, siç e cilsoi dhe e theksoi edhe sot Zoti Ilir Meta, ishte pikërisht integrimi i vendit drejt Bashkimit Evropian. Pasi lëshoi një mori akuzash drejt qeverisë për shtyrjen e procesit të integrimit, ai tha se partia LSI, partia e ideuar dhe e ngritur pikërisht për misionin e integrimit, duke se ka arritur atë objektivit të zanafillës së kësaj partie, pra për të çelur negociata dhe tashmë duket si i ezauruar misioni asaj partie, po ndërkohë ai vuri në dukje se vendi ynë është në rrezik nga një regjim kleptopat, një regjim të themi i cili po vënë në vështirësi zhvillimin e vendit. Në këtë drejtim ai tha se i ka bërë thirrje popullit të 2 marsit dhe ka kërkuar gjatë gjithë ligjëratës së tij pikërisht të evokojë popullin e 2 marsit si piknisje e një referendumi dhe e këtij ndryshimi të këtij regjimi kleptopatrik, siç tha Ilir Meta. Po ashtu, Zoti Meta kujtoi që ka cilësuar Zotin Basha, ish kryetarin e Partisë Demokratike, si një shtojc të regjimit, ndërkohë që nuk e ka cilësuar një dualitet mes tij dhe Zotit Berisha, pjesën e drejtimit të frontit opozitar. Ai ka lënë të hapur të gjitha mundësitë, u krijua një ide Andi se mund të krijohet një parti e re në frontin opozitar ose ndryshim emri ndoshta i LSI-s, ndoshta. Të gjitha ose ndryshim emri. Mësohet se sot pas dite, sot në ora 19:00 do të mbahet dhe konventa kombëtare e Lëvizjes Socialiste për Integrim e thirrur nga zonja Kryemadhe, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, bëhet me dije se në atë konvent do të ketë edhe Zoti Ilir Meta fjalën e tij si themelues i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, do të jetë fjalë e zonjës Kryemadhi. Në atë konvent janë thirrur delegatët e partisë dhe ajo sipas burimeve pranë kësaj force politike do zgjasë rreth 1 orë, 1 orë e 30 minuta, ku do të jepen ato mesazhet më të qëndrueshme. Pritet madje burimet pritet ende të konfirmohet edhe kthimi dhe avancimi në procesin zgjedhor i kësaj force politike për strukturat e reja drejtuese të saj. Dhe pikërisht këtu është me interes të shihet nëse Zoti Meta do të shpalli kandidaturën e tij për të rimarë kryesinë e kësaj partie. Edhe pse pasi pyetjeve që u bën nga gazetarët këtu gjatë deklaratës, ai mohoi të kishte këtë ambicie. Ai tha që nuk i duhet pushteti, nuk i duhet bashkia, qoftë Tirana, Shkodra apo Konispoli, por i duhet dhe mendon se e ardhmja e vendit është vetëm populli i 2 marsit, ndërsa në fund të deklaratës së tij ai bëri edhe takime me qytetar këtu në zonën ku është dhe selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jo, më së shumti nga fjala referendum sovranitet, edhe nga fakti që ju e pyetët, tashmë le të themi nuk ka në një farë mënyrë një pozyrtar pas mbarimit mandatit si president Republike, më së shumti ishte marrëdhënia drejt për drejt me qytetarët apo me popullin, por duhet parë edhe çfarë do ndodh konventin e LSI-s.
kryefjale e deklaratës së Zotit Meta ishte pikërisht kjo, referendumi dhe marrëdhënia me qytetarin. Pa dhën asnjë lloj kornizë strukture politike se si do të bazohet, se si do të ngrihet kjo marrëdhënie me qytetarin. Ai ka deklaruar dhe ka cituar shpesh në fjalimin e tij 2 Marsin, ndërkohë që ka kujtuar dhe një herë se qytetarët duhet marrin në dorë fatin e tyre për ballë këtij regjimi. Dua të kujtoj dhe dua të sill në vëmendje edhe një element, një detaj, pranë Zotit Meta në krahun e tij të djathtë ishte dhe ambasadori Zoti Agim Nesho, një figurë e njohur sa i takon diplomacisë shqiptare, i cili ka patur këtë pozicion në kohën e pozicionin e ambasadorit në kohën e Partisë Demokratike të Zotit Berisha dhe duket se është një afrim të themi edhe tek forca lëvizje socialiste për integrim apo në krahun e djathtë të Metës edhe të Zotit ambasadorit Agim Nesho. Mirë, faleminderit. Faleminderit Andrej.